повеќе тонове, јам ту дош на шкуме бонизира, ке тук овце с помрѓет шпит, е сташ по сема сми мора, е да јуве нидзира, што ресам рес пее, сме поја да ју чеш доке пеја, ју се сени пес, е да ју се сени пес, мон да ли ме коментуме тон, чеш ту кари овека шпи еме, после че ту е ком шпин, чеш таш на дона ми веш пуцате, да по им кера да прибор медија. Веќе мунат ме дајат ниќу, е да нормали кушо геймера. Може кога е мир, прме лјут лјуна, ќе хинем керсу, ого и джетем ни евро. Дуат мен дзе керин се судеја сит сад. Дуат мен дзе керин, мен дреш, па шуот, нормали дуни ме сите да рупин. Unë jëmë ka shkojt diqka edhe me hongër, se s'kom hongër hiq. Sot do t'mi e pak aromë kjerit. Pak ma shumë, se ka nejtë. Edhe një nxemje dvogel për kjerë, edhe po nise me një herë. E bojmë nejtë gjiro në për qëtet. Ishala nuk në avullohë në gjoma, se kom një pjesë mu ka prish edhe... Po qëtë ovëll shumë. Tash na nisëm ka dole. Shala nuk bjen telefoni. Qëtu në barë kom shumë zërë. Nëse jeni filestar për me gra kërë shumë zërë e kini. Edhe nëse grani pak ma shumë kërë shumë zërë është. Me dalë për qëtujtë, ku i ka mune zvungëni me pa. Po që... Vazhdojmë në tëna... Ne për qytetës të bo gjiro. Dona me bo një gjiro rrëthëm rrëth pejes. Dona me qyrë sa zgatë. Me bo qëtë gjiro. Edhe... Na veç... Po nisim. Zakonisht kërë... Që si kohën e përna nëllet rrima se dhe sot s'kem pas rrim, nuk di pëse qa ka botë, kështu veç që aja ona janë ku i kem në shpin për nëllet rrima, ta shmundërim e thonë se që kjo honë s'ka rrim, kjo honë ka rrim, për mi lidhë këta do të veç mi pas një kabel, që shtojnë atë të soliteri, një të shkutu, po s'po di une qa me honë kërsa da me marrë një hamburger, atë diqka, i shkonë ma mirë. Një me mishtë pulle me honga. Jena tu afru në qendër në elë. Unë për du me bo mas pari një gjiro. Mas pari du me shku me hongër diqka. Se shumë jë mund. Tëna është veç 3 saati. Ju për këqyri këta sa du në djeku më bo. është 3 saati e halas këm hongër bukë për djeshit. Kishë një farë dijete jo. E diqa. Po veç qërë një farë unët edhe vullnet. Me bo video, që këto me thonë që aja ka nizveq, me mu avullu gjoma, me bo krejt mjegull. Qëtu dika, do në melon të në kjerin manel. Beja, flamurat Kosovës në të në onë. Qa me hongër, mas mirë jo me shku me hongër, une farë risotëm, diqka, knoqë. Tash edhe veç pe gjoj parkingin, une që tu dika, edhe me hongër, po s'ko shansa me gjithashtu, a, një parkinge gjithëm, që tu të hymja,
Nështë e ka diku shtona shvi. Vesh dit lajmërohet unë e vi. Qëta shijem nejt në restoran. Unë e kesh këtu në restoran. Dhe para më ndoni, s'ka me ungrë kur gjëjq. A dini pse? Se s'ka rrym. Ku? Që e tha sa unë dalë rryma. Dhe i sa vezit agregati, dhe i sa në dzenat o sande. Sa një orë do është me prit. Për një orë unë e shkoj ha 3 herë. Që është që e përshkojmë, po lypim dika vend tjetërve që ta këta i kjerin qëtu edhe përshkojmë dhe i qendrë. Që ku është atje drejt qendra e 5, po na i thojmë korza këtu mu me bogjiro, mu cil për t'i hava. Jena të shku t'ashtë të nëjnë të qëtu ku e lo kjerin qëtë, ju t'pes t'ash e dini që të vend ka jëmë. Përshëndesim doktor Berisha nëse oto e këqyrë që të vlogit. Hajde. Të thanë duesh me shtinë parën për me një skjerin. Unë me dytën kështu e njësë. Tash na e lojmë dika kjerin qëtu që nëllë se e lojë gjithë. Edhe ofër i kom krejt, du me thonë nëse du me hongër ose nëse du me bletë diqka. Krejt i kom ofër. Qështu. Që ti vendit i thonë kosharëk. Që këto nëse e kini këshirë atë natë vlogin që jëmë konë qëtu. Jëmë jitën kjo bire ku. Po atë natë të konë ma e vogën. Me bo me... Mu zhjënu që e bira s'kom që shë qësë kjerin ato në heqë që e ku ka vende sa dush. Që është që e lojmë kjerin qëtu që edhe dalim pak. Me hongër vla krejt peni cila s'mujnë kur gjo me hongër. Që ka të ju diqka special me hongër, shkruni aty komente. Nga ofër me marë pamje në qatë birë që e më hijat natë nëse kini pa vlogin. Me atë qakë që jëmë konë, po së konë qëka që madhe. Se që tash me bo me ra, mytë është në ta. Qa? Kuk! Që këtona kom kalune, qëfa rrugë e i kena, të mira. Shqiem pas pak. Duhet me qitë kapuqin se... Po bjenë shumë borë dhe shqitë përzime. Mos po më lagin qelit. Këtu e në tash... Taman në Korzë. Qekojna. Sykjena bistricën edhe na. Qeku është Hotel Dugazini. Mundën e me ardhë me pushu nëllë në dhomen e fundit 250 euro nata. Hongra buk, ta shpendi vetën ma mirë full energji, mundë me bu një gjiro edhe mundë me shku tona me njëru ose me editu diqka aty në shpe, su kem të i në këthes, su shkolla artit, jena të shku të nejtë për bujmë një gjiro, po më shkojnë hundë duhet më ndalë dika më parnatore me ble asi spray për hundë se e mbusha ashtu me që Ndo është e mba një mend vjetë verës që të rrugë që shkëshim të i pesti. Në 2016 verës, sa shpejt, po kalojnë ditë. Këna që një të këqyrë qëtu, kur gjo së përshjet. Veç pak dhe të ma vullohën gjomat edhe, ta në jam të manë sikur në për filma horror. Ka ere nuk jo më shku të i pesti. Ato në Karugova. Mu ka shku në një drit, zdi cila heq. Do të me ndalë të në me qyë.
Po që ju që i kini shpinë tona ka spitali, ju përshëndes tona. Edhe ju e që jeni në spitali. Duhet mundal ta shpejt që tu t'i kajnë barnatore. Me pleni spray për hunda dhe shkojmë taman ina që tu taman në maje të pejes jena. Që dhe që nalim që tu farë barnatore. Me ple qëta edhe vazhdojmë. Ta ne ju të regoj ka është rruga për rrugov. A bon këtona me ndalë une. Qyjë se ma nëzoni qaj vendin. Ajë që si ka nëzonsh. Ka vend. Halo. Ecë edhe ma për para e. Ecë edhe pak. Ecë edhe pak ecë. I breva pikat për hund. Halo nuk i qita. E ti ndalë që ka të shmigovca. Qërë me njerë që shuboj. Ta talëshojmë pak dhe të nëllë. Është për rrugovë me shku. E këtona na do na me hi. Mu këthy poshtë shve. Ta shjo që jeni të Puhovcit. Kë vend këthire të Puhovcit. Ju përshëndes. Ju kom kalu ka shpija së nuk jeni dit. Që del para shpi se të pritjëm. Pak pengon në është ta kjo se duhet me lëshu për me mi pastru gjomët. Do të me këqyrë si kështu. Kom veç edhe 10 minuta në gjirim. Du me thonë e kom kohën kufi zoom me në gjiru. Se prej që e kom bo update këtë telefon që më ka pa prish për 16 giga është. E u bo tash 10-ve, 16 giga më kanë hup, dika programi i ka marrë. Ikë se qkele ej! Do me të marrë me veti. Nese vazhdo në bora me ra që ka që shumë. Ju në është ta nuk mundë një me vrejt. Ndej në esër krejt bardhë këmë bo. Që ku korë za opet. Që aty ku kem pak pare që unë grabuk. Që aty me njareve që bënem që është një gjirë o rëthëm re. Përshëndetje për kapeshnicana. Jeni ma të nëaj. Zona kapeshnica. Nëse do një me ardhë me pa filma që qëtu. Kino Cinema Jusuf Gërvala. Se ma ma shumë ma filma ma të mirë pëllëshoj une në shpesë si së qëta. Zdije e kanë bo qëta shë na i film 2019. Qua rrugve i kena na krejt rrethë mratë do të me shku. Besom një se videot ma të mirë në vlogat. Se edhe ma të leta e në mu editu. Edhe i editoj për qef. Edhe veç që s'kom pa isi ma të mira se veç me që për telefon përboj. E nëse e boj në i aparat kështu profesional për me bo far pa mi e të mirë kur e lëshon ato të aman me pas t'i kur në filma në Hollywood. Edhe me bo të aman edhe i dronë edhe u kryu mua beti, krejt i kem. Droni edhe aparati në vynë, kamera, HD edhe u kryu. Mundem më janis me vloga. Mos haroni me komentu ju që jeni të pejes. Ku i kini shpin. E ju që jeni të Kosovës nëse jeni kone jare në pej. Edhe nëse e kini pa qatë vend shkrujeni cidhe u konë qaj vend. Shtim na pas pak veç me dalë pishtuj. Në rrugë kryesore. Se më duft me hi rreth në rreth. Se s'pa ta zgjidhje tjetër. Ta shtonat e nejlë të e kena opet qendrën. E këtu e kena taman me shku. Rrethëm rrethë krejt. Jo bashkë rrethëm rrethë, po që të tika se manel do të me shku. Po po shkojmë na ta man deri ku është rruga kryesore. Që është rrethi. Që tja o Gjakova, përshëndetje për Gjakoven. Që tja është veç 36 km e kem edhe. Që tja o Gjakova. Krejt që ju qeni Gjakoves. Shkru një komente. Normal se më duhet me qitë në i muzikë background. Me qëtë qef. E kësha lëshu në një të mirë. Që tu po që duhet me gjetë aty në mësë me ongër copyright. Se kërë këmë bo videon me ndritin UFC kërë këna lujt. Me një jare më kanë doku. Mi kanë doku pagesat në qatë video. Se nështë ta lejojnë këto videon. Po pagesat t'i ndonin. Qështu që nuk munde me marë centar. YouTube e ka opcionin e mirë. Ta jep mundësin me shlytja të kongë.
heket veç konga. Qësh përbojnë ato halal i kofi? Që u bo avull krej qëtu. Hajtë për talëshoj rrugën ty. Adhe edhe pak na duhet tash me... Me zbardhë këto gjoma. Qëre qësh e shini ju se poshte që mirë qëre une qësh përshon. Shpërshon heq. Qëre? I ram krejt rrethëm rrethë pa e ndalë që 7 minuta edhe 3 minuta më kanë betë me shku në shpiteme. Po tash qështu kena pas lomen tregu i gjelë për të punë. Miro Interexi. Këtu na doli me ble speca. Pra i varë. Neptuni, këtu e ku marë televizorin. Ato që jëmë të lujtë une edhe LCY Kiki. Tash, djathas, kështu e kena RTC-n, Viva Freshin. Qërë kjo, ka dalë, ej. Tash unë e më ka shkoj të nelte, ku i kom edhe shpin. Edhe pak para se me mbrit të shpia, elqoj minutajën, se na kam bet veç edhe një minut. Belqoj këta edhe një minut i kom. Edhe, ja, pak ma shumë se një minut i kena. Po mu duft me ndalë. Qëtona dikaj, qëtu e ka shpin aji jaran jem Edoni Bebi. E jena të shku tash nelt në shpe, ishala nuk nalet bateria se ati qka u ardh koha me ndru në që telefon e dini edhe vet gjdo video që e kumbo me që telefon ka dalë shumë i mirë, po duhet mi andru baterin. Edhe keq është që s'muj mi shtu memorje, se me gjithë qef e kësha mbajt veç me pas kartelin, se këta gjasha edhë nuk kanë vend ku me qitë kartelin, memory cardin, që ajo është e keqa e Samsungit, po që tash në 7 që kanë këthy, qëre që shu ka bjen me njerë për bëhet bardhë. Tash po shkojmë, po jepim shumë gacë edhe shaj, edhe po shkojmë qëtu është stacioni autobusave. Prokredit banka, është e banese e kuqe, edhe që ato onat e nejtë e kom shpinu, ne. Ku po tënë ti me tënat autobus? Lem të kaloj, unë e tënat ti del. Nalu e se mahine! Qeku jena. Qëtash është mas mirë në dhomë të nëzet, edhe mi u lidh editit videove. Qëtash këtu në këthesa, së përsho sandi, shalla ma qënë dikush, do të me pastru kështu me dorë, se thash, ade, a është dikush zemër mirë, me ma qëshu rrugën, ja, që kjo jashtit, ej, që dole qëtash këtë borë këtu, që a dikush ma qëshuj, veç këtu, se ka divlaka qëtu, mirë, që qëtu prokrediti, edhe unë përshkoj në shpej, qërë kjo jep shaj lopo, sa lopo, onë këtë qytet, që tash unë më ka shkoj në shpej. Si ju ka pëlqy juve që kjo vlog, duheni me dit se duheni me prejt like-in edhe fajm derit që jeni pjesë e shti qanelit, që qëtu zakonishtu ne tash jem dal vetë dhe ju më vanu normal ma shumë. Unë një 2 orë jëmë vanu në për qytet, amo vlog ju bo 10 minuta i ke marrë do pamje. Zakonisht kur dalë me shok vanu në ma shumë. Ju mos haroni me bo share, like edhe me mos haroni me komentu të kaj t'jeni. Edhe kur komentoni të kaj t'jeni, shkrujni sa vjeti keni. Edhe nëse një kone jare që tu ku kalova une, shkrujni që është qaj vend. Edhe ju të pejës jeni shkrujni të kaj ku i kini shpin. Edhe shijem video nashme, unë e erdha në shpi.